21 qershori do t'i gjejë shqiptarët në të gjithë vendin pranë qendrave të votimit, ku përmes votës së tyre ata do të zgjedhin kandidatin, i cili për 4 vite me radhë do drejtoj bashkinë e qytetit të Durrësit. Po sa prezent do të jenë ata në këtë ditë dhe sa të ngazëlluar janë për të hedhur votën e tyre, përmes mikrofonit të televizionit Adrianet qytetarët shprehen. Një pot plot. Pot plot, do paraqitem, do votoj. Kismet jemi shnosh. Patjetër do votojmë, ndërsa është e lirë do votojmë. A do t'jeni prezent me datën 21 qershor për të votuar? Unë nuk votoj për asnjë. Nuk do të votoni fare? Jo. S'kam pse të votoj, se po shkon djalit 40 vjeç e s'ka punu i ditë. A do t'jeni prezent me votën tuaj me datën 21 qershor? Unë do jeni Itali, se atjerë jemi italian, që jem shqiptar mo. Do votojmë, po nuk e dim se si të përfundojmë. Ndërkohë ata që rrinin indiferent karshi ditës së votimeve, janë të rinjt, të cilët as nuk e marrin mundimin që të ndalojnë, pasi sapo dëgjojnë pyetjen sa do të jenë prezente me votën e tyre me datë 21 qershor, largohen pas një lloj interesi.